Pavarësisht vështirësive të shkaktuara nga moti gjatë stinës së dimrit, banorët e fshatit Picar vazhdojnë përditshmërinë e tyre, duke u kujdesur për ruajtjen e traditave të hershme, si ajo e blegtorisë që karakterizon zonën. Me thënë të drejtën, ky është fshati më i banuar i bashkisë Gjirokastës. Këtu ka rreth 120-150 familje, me gjithë ato shtëpit janë poshtë aty te Votucat. Kryesisht merren me blegtori dhe me bujqësi. Në dimër, këta që merren me blegtori, çohen çdo mëngjes, u shërbejnë atyre dhe në fundit kjo është baza ekonomike që ata mbajnë familjen. Nëse të merren tjetër vetëm. Jo dhën, jo dhe, jo lop, jo. Punët e zakonshme. Në zjarrin, merrem me bakti pas. Banorët e fshatit presin me padurim stinën e verës, kur do të fillojnë punimet e tokës dhe aktivitetet bujqësore. Do vi pranvera, do mbjellëm këto perimet e pranverës, lakra, qep, spinaq. Do të shërbejmë këtyre pemëve, hardhive, pemtaris. Ky fshat ka shumë attraksione. Kam pas, kanë ardhur, kam parë, sidomos Perla, burre Picarit, apo Picari vjetër lartë që ka një arkitektur, xhamin e tjera. Është zonë malore, vijnë turistët për të parë bukuritë natyrore. Fshati Picar me pejsazhet e tij natyrore dhe traditën rurale të banorëve ofron mundësi të mëdha për zhvillimin e turizmit dhe aktiviteteve në natyrë, duke bërë zonën një destinacion tërheqës për vizitorët që kërkojnë eksperjenca autentike.